Gjoni Farhezi, ha? E, ko Gjoni Farshpejtësie, po në harrum që këtë kryte ranë e kakës. Ja me ranën e ngrejtë. Shqip, po kakësja, po shpejtë të shku. Pa e shumë këshyri dhe qysh që dëshëm, para se mu që të unisë është të shku. E lë qëjni shikim vada. Shumë, të vijqit, pa fajshëm. Ta duga me metë hënci e zahar e lo që ishin kështë shku misafir në Shqipit tu ju bojnë muhabet i nalin 3 net tu ju këthypi Shqipitullës i vetë Taha Mehmetin e Rizahin. Qa bonem? Ha, qa bonem? Këta numra diçka ju për njerë ju qumë të përpjet. Qa i bone? Kur që më resi bone, one, pileceje roman. Kujt pileceje roman? Ka që s'pileceje roman, a tha doktori që ashtu. O, trullam, po kjo kur njëtën e vetë s'ka prek, s'ka ledzu sen me dorti, sen kjo ere në kryt, jari i gjera. A jenë? E, trullam, që shumë ju kanë qumë përpjet. Kataj, këti t'kallzej që shduhet me jaqecu pulsin që shduhet me prunë veti. Lapinat, oj loqk, që se më rrënëm në mati qanë. Lapinat, kanë ardhë dhe që papa me një jogurt për mi. Që stabilizu krejta, jogurti thënë stabilizan. Unë për psikologjim, po nuk dash me regjistru. Po zdi qka shkojshan në veterina, qa pa ta regjistru në qka. Po ty e kem su psikologjin pëj sarandës, se ajo e ka të studium e të kujem. Ko kaxe? Qu se ka orë nita, me një buket puthi e të prit jashtë. E ran, a e mërë enorme. Labinat, ran o luqk, ran, që bapat janë gati. Kokoqe, mos baj kokoqe. Nita pa thot njëri ma shumë, s'qe ku mdosht, s'qe ku kokoqe. Ja ku mdosht, krejt kokoqe një ku mdosht, kryt e madhë që e ko që shkoj. Kryt e madhë, e ko shumë të mire, ko e ku mërë të madhë, që e rreno. Shkoj 400. A jetu dash me lujta me pështu? Kish, bën vaki vallaj, qeve ljoqka. E shala që podër, që si me kajt dhe që është ashtë. Shaglami ka hi bekimi në ndërë, ka e resh plaka. Hajt, moj mësë mërzi. Qa ki mëri, se kam për ata. Vala. Gjani mete, bol, bol, bol. Veç kërgja me e tretë. Mozo ma keq për nërën e ti. Kë ka patur nënaj, e? Besa nuk i di. Se nuk i mas nënë as babën. Së më kujtot mu, baba i vete pat liqit. Ka pas deklaruar për gazeta, ky mosor djali jem. E pse? Ku di unë pse? Me siguri ka qenë bashkëpunëtori armikut, vegëlqore armikut e pushtetit, dhe kolaboracionist. Kush bre? Labinot ua, fokë ua. Qëfar kolaboracionisti more Labinot, ja në luft, ka qenë fmi, që e të folë? Ja, besa nuk ka qenë. Ka kontribu shumë luftaj, bashkë me djollit e morhonë. Shka ka kontribu? Ka shpërndohë kep në për protestë.
Po, valoj, a din sa kepën ma vjevshin. Sa kep, zote Avniu, a? Zote minister, kep, kunder gasjelzve, kunder losjelzve. Po, se besovshit mu, pëtër e Jakupit. Pëtër e Jakup mëre? Jakup Krasniqen. Jakup Krasniqi o konën borg në atë vakt? Po, ka qenë borg, po ka qenë bashkë me Orhanin edhe me artistin. Këtë protestat e Jakup Krasniqi i kam projtë sytë me kepte bobave. Bile, bile, edhe Hidajeti, edhe Albini, edhe unë. A përshe? Hajde rën, hajde! Qiko, prej pune qësë, mas për palidhje. A përshe që po mërzitemi. Edhe, bema në viski. Mire ka avniu, a mos ta politizojmë këtë aksidentin e Labinotos. Po dhe mas mirë ti shkon, mos me përzit djalin politik, qaq. Mire ka Gania, ajo është artist, ajo nuk bërë më marrë me politik. A mbesoni diçka? Sens, po ju marrë vesh. Mo për këtë dhe ke ngelur banakjere aty, a? O avni, e, apo hajke Labinoti nejsen, nejsen dveqa, nejsen diqa, a? Pa qëfar së ndvijqë oj nga një mete, pa i vetë asë frimës për mundet me marë. Shikone, artisti është i madhë, e mbjet tonë këta. E, edhe me kokën që ka, ha? Po i haqën gjë, nuk i ngellet mangu, ha? Avni, kush është me tonë spital? Orhani edhe Naimi. Ko! Spital dhe? Peti që në spital, po dhe Orhani su në duran mëra atirë mëran. Së që Orhani, na që tu s'po mundu me duru. Qa është të zote Amnio? Jere e spitalit, ministar. Ja bajta, krejt ha diqysh, po spitalin me luna gjendje. Tort, minister, tort. A nuk e kemi lënë, zoti Avni, ne atë spital ashtu, ata për para e kanë lënë, edhe për ata turp, edhe për juve dhe ba turp. Pa, dimbre, a di që që kësham drejqë në spitalin? Pa, para dy viteve, më në rastimi për cilës gjedhe në Angli. A di ti qëfar për më tonë të kërë ministri? Shëndetësi, arsim, siguri, që do të thot? Që do të thot? Fillojmë edhe ne të flasim gjuhën angleze, zote Avni, a? Jo! Ma garë, thush një! Jo, ministre, jo! Po kërë të thot, populli shëndosh, i arsimur ashtu si duhet, dhe i sigurt në shtetin e vetë. A nuk është mare, a nuk është mare si për në gript pulave me shku e shkop, për para, edhe gripi arrushëve më nëra. Këtu e shërëshu. Po, vëllahi, unë e Orhanin qashtu e shnosha në shpi, ja lysha që rapat me ufëll, edhe të nisë më Zaksalem. A, Zaksalem, se e ka përbaluara i fort, a? Hadje, qobu! Ma zvete e qobu! Qka be kuku ka një met? Qka kuku? A përshet që të shfaq kërkjeza për buk? Buk! Qe, këmbe në gati! E, apo hajke Labinoti, a? Labino, qfar Labinoti? Mu pëm du t'mja përtype dhe mja forvardu. Bën edhe Naimit t'ja përtype dhe t'ja forvardoj Naimit dvogl brena që. Qitra? Shush është Labinoti? Labinoti është status këfu. Qiko, largo! Orhan! Fol! O, qka me folo babu boj zezdi? Ma zon, ma kës. Lami, a ti me s'ka buba ki edhe i spitala? Po, qfar lami oti? Laminoti! O, ma ndej, Gjuna, a? Ku më randej? Ke spitali, bra, a? A, ndej, jo qka thon? Ministër i dashtun, po mu angazhu me marë trupin tonë edhe me shku në ministri atje me siguru fashëm aspari. Fashëm? As qarë shofa nuk ish? As qarë shofa?
A do bëj mos për koku anon, ha? Jo që mos të bësh, ha? Po të bësh mos, ha? Pa qashafa, penj... Ujt nëzit, ujt nëzit me siguru, me mujt... Gjilpona, më nëskesh... A, ja pështik e venin për mja dhon injekcionin, hej! Alkohol, nuk e shas për një gjilpon, edhe... Po, edhe me mujt një tre doktora. Mësë shumë shpejt do i tjetë, do i procedoj unë e këto, do api një tender emergent edhe... Kush është i zote e fiton edhe... Qarë thot kës, qa pa thot për këthe mazë... Qarë thot, qarë katë thot, kur jalë shove vadën ka o borë, ta është të ndere mërgjend, është përqindja, 10%. Oral! Ja dhe pakur e të qiko, oral! Po pëse, babca tje, ja japim qëto, veç ullëm qo që... E, co bako! A mas po dhe marë. Ja, ja, kom punë me dashnurën. Ja, japi më në ti, qa t'je shkuj më. Kërë përët? Përët? Përët, kanë hu përët! Ja i shala! Po i mos për dit, bre, mos për dit, po i shala, po i shala! Jem kon teshat labinotit, s'ki imit ato teshat që i ka para aksidentit. Ani, e kontrolove? O, babës, mujta me kontrolu se u deshke me umar me mjek. Ko ka bojë zezdita? Isha me orhanua, në ministri kua. Pas taj, dolem që të skis... Dolem që të skifemi. Skifemi. Dolem që të skifemi. Skijojemi, skijojemi, që kjo është ta? Ku? Dolem që të skijojemi dhe pas a ku, ku, non? Dhe me qenë se ne, që të dy... Po, minister, po, qaki... Ministrë, atë foli që është foli, o në gjësë, së tome qapa ekshë ti. Qapa ekshë ti, ministrë, me këtë gjuhu thawa, krej. O, na imua, folë si të dëshirosh, se unë të kuptoj edhe ashtu, dhe kështu se kam problem i shfare, vesh folë, ha? Oh, kesh me orhonin. Kesh me orhonin, unë e orhonin dhe në meski ju. Edhe veç kër e kum po, kokoqen. Kokoq janë, që njung! E kesh pas marë një sojë ndurë, ha? Soj, edhe ishkëm pas në shumë me krytë e poshtë, në soj ishkëm me krytë e poshtë, për para. Edhe, na ta veç kërë më ka thi remnin, adin, njerë më ka kësyrë, dyqyrë si dëshimë, të adin, e më ka thi remnin, nëj, nëj, se ljarë, nëj, kërë e këm pa, ha? Kërë e këm pa? Arion. Qëtë, kush Arion? Arusha? E modha? Po. Jo, mëre, jo. Labinoti, bre. Labinoti, labinoti më thyrke. Labinoti më thyrke, naim, naim, e përshëndet, a kishë qep me këqyrë, atë ndë me këqyrëm, si kur atë vaglit, ba, ba, që i shpëqona. A mujte me fol me to? Me kanë. Me labinoti! Jo më qëfar, babu, ku me fol me to? Si me fol me që tavolina? Ta këthen tavolina, së ta këthen. Jo. E, që po thëmë? Edhe aj mu ma boni me dorë. Edhe më këshyri dëqysh, më këshyri ma këtheja shikim, më ka këshyri dhe më shumë dëqysh minister. Edhe, pak para se më lë shumë, vetë me vetë, unë edhe, la pa më këshyri, ashtë të të rëmë. Edhe me të ato e këshyri, se e pash që po ka qef me këshyri, e pash. Pak pa u lë shumë, edhe njerë më ka thirë. Papë, nga mu, që po thëmë, po qohëm po përzije me këta tjertë, se thojnë mande që djali bosit dhe baba i bosit s'po përzijen s'pja unin për këtë puna, po kuptanë? Këtë drejtë, flasin halku, flasin, thonë bobajve s'pju kërzit ke. Ti mos u shqetëso kujdes të ndatë hajtë. Ullëshu të kesh. Tu kesh, ullëshu. Tu kesh, ullëshu. Kesh. Nuk qëton tu kesh, s'po mëj me dalë pe i sajna, që këshër në vetë se s'po mëj që.
Oran më raje ku në ti me top zelja ishe. Qka bre një mire ki, on me na imin kesh. Me na imin kesh të najt. Po ku ka dash me najt me labinotin sa ti kur si dijet. A bëshe? Se nuk i bërtet që? Po, babë, se ti nuk përnë, a ki këto? Që, une jem konë me naimin. A i pa një pa dy veç e mërë një farë sojt, portokalt, më doke u vërësullë të nalt, apo kuptan? E? Ma në më qësë, në beson, ma veç, veç kur ma galë që unë i varë shikimit, që të a më dërke, a shkojke, a vike, une su në kuptan e shra. Po, për ma qërësisht, shikoni. Uam të nuk kuzajst... Ne, se babë ku m'ingjizu pak për një material, po, e vërtet, e vërtet, më kujtohet edhe mua kjo, e? Ku bet kujtohet edhe mua ty, përsi e kona të iq? Ajo desha të them, shiko, desha të flasë për punën ati shikimit para aksidentit, e? Ishte një shikimi që më diqëm, është që shikimi rallë. A shu. Pa dhe kjo artisti ka qeni që diqëm i si gjithë artistë tjerë. E po. Bol bre, bol, bol, bol në mu, bol në mu, mës njën një zi! Mi e mëre kur shtoj ka njën një zi, kur mës njën një zi, kur bizi, thoi! Ty, mas pari marra, duhet me t'ardhe, edhe ti ajo që duhet edhe me njën një zi, edhe me majt zi, edhe bol! Kador, mas shumë tjera! Ti, ki, kaj! Ti, ti, që e vetlat e zeza, vetlat e zeza, kur bizi, kur bizi njën zi! Pam kushe me ujbin të shia, koj, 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 si mirë! Mirja bërë, mirja bërë se mas shumë të kjo ka dosht, kjo ka prunë qatë deregjë kokuan, kokuan, kokacuan, shokun tonë në qatë deregjë e ka prunë. Tere! O, që të olke? Olja. Pela që i të tani i bojmë bashkë me t'jujen kur shkojmë të vendi. Adaj, falj, mos u gotë, qka është mëra jo, qka është ajo? Qa di kunor? Kunor për kën? Për Labinotin! Ishtë i oran ma shtrajtën i kemi blerë! Mërë, mërë, kap në jashtë që t'numa në jashtë atje se po vi për ju, ha, Allah i le! Shë, shë, grus t'martume! Ha? Ani me po me t'ni pekimi që shumë mi se u bojmë mërzet shëm! E hanë, valla! Qire kje këto? Me një erë jashme ma kopë me ma qita mërët vesh ku? Ka dalë mërë, ka dalë se na vishke na menu që aj... Qka keni menu aj ka? Aaaa, qire se të vichë a qita i ke! Bal mo, bal, bal, shuj, mës janë lizi! Ti bre, ti, që përshmaj, ti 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 përshmaj, Nuk po fjasë e kishë po anidje. Ha? Nuk i t'i pilon pëse nuk e puta një. Se te, te, që po putër gjithë ditër me njerës. Vire kamëla me qatë marat ka shku. Ej, ka dalë bre, ka dalë! Mire ka Anita. Mire ka Anita, kejtë që ka pithot këto mos më njëllë. Zimi dhe gërë nga bilëve. Kësë pirtën e më. Pësur shqetëso. Oran. Kosho të më të jetë. Oran. E, adi që. Hesni mërë atje, hesni mërë. Hesni mërë. Hesni mërë atje. Hesni mërë u shqit dyve, për kalëzaj. Shko në spital. Hina atje. Fol me to sa i të ndin. E mundo me marrë vesh ku i kalu paret. Valabe, bab mire, ki vesh pëmdo këtë që i du mu niks me njerë tash. Ej, pasot njerë janë pytje. Qush jo janë pare. Halla ka tja tisha që i ka pos vishun. Qashtu, qashtu është po përvidhë në atyve, që adin qka pëbëj kishe, pëlluj pak teatër. Naim dhe ju të tjerët nga mishterie qajsta, mua më duhet të shkoj të këshoku im Labinotit të mëtë mëtë mësele vetë. Pra ndaj duhet të ikë, apo jo babi? Shko, shko djali jem, se shok e ki. U bë, babi! Shkojnë mjali paret, mjali paret.
Ja po vjedon, he? Tros, mare, tros, mare, atë janë i po vjedon. Mos tros, për kundza se shkon ministri dhe më lufto për medikamente. A, më bëzë, da, më bëzë. Një për qëndro këtu që askosht mos merë me vesh asgjë. Se kukë që... Hani, dërgojo në ty me makinën ti me 4Z kam se të? Pa tjetër, plaku. A i këm, ha? Që ti sa glam jën të jadon kjerët e qeveris milion. Vëllase, fanderit, vëllase divis halal i kuft i olljes, halal i kuft që dy dit ju ka lyspit dohët labirotit. I ka ko babës vetë, që asjoft taj. Të rritë. A u lodhe o, Kim? A u lodhe o, Kim? Zvese. Katastrof. Kuk, jo, veç po së pëthuj nëse që i ka bo vaki i shqipuat. Sva shqiponi, more. Ajvan. A bikim. O, lebe, o, bo, zez, dita, ma zë më keq. Ma zë më keq. O, lodo, o, bikim. Jo. Labinoti. O, bre, bikim. Po, vala, o, bo, zez, dita. Ma zë më keq. E më zuzi isha ndeshtu më dilke për bora. Po, baba, e prit këtë nga u lodhe, a, baba Bikim. Si që është të e ka posa kojnë, a dim dhe në telefon të apatrin që tru, baba Bikim. Ka dashtë, o, gra. Shumë. E më koni dashtën? I da, budal po i dashtën e ka dashtë. E fërk, bëdi kjo e ka dashtë, pasha zoda. Po, bre, Bikim, e ki dashtë shumë. I sinqerë të konë? Shumë, budal edhe i sinqerë. E s'po kujnë me tabi, Shqipur këtë jepshat. Qa ki jo, Bekimo? Shuj, e vërtet, me qëto dy dur të arta e ka rrit. O, vëlla, si gadja rëhanin. Bekimo, merë ke gjipin. Gjipin? Gjipin e me këmë nga ki dhonë? Dhe e pa me dollë, me nitën. Me nitën! Opën! Ja, ja, të më qitët e pa fejsh, me nash. O, vëlla, ka dy janë së më këthejke. Ate jasma ka i ke qipit, që rezonat gjallë dhe njëri që po përqyrësh. Po mirë nga por një, po djekë! Stas një mke kapu që i kreq, shenë një mshenë. Që ka me bo, Bekim? Valoj, bravni, jem ka menoj me qunë shërim dikun jashtetit kejt. Bravo, Bekim, bravo. E ku ashtu? Ala, kësmet për të qenjë... Në shkup! Shkup? Kuku, shkojmë da dy të hojmë me këto nëllëta! Mire ki, bile shkojnë edhe në kopsin zëllë gjekë edhe shkojnë edhe ato dyqane të tje bojnë a shumpite! Pas ku mu knoqë! Kuj, Bikim, po shkojnë! Pa kusus mu maherë taj fanë të dreqë! Ngu, edhe ju dyja e bani ka një kontrolat, ja? Që, hej! Hej! Tërës, se fort jem të dy shu që ti edhe orhani kini bo najsen. Ku është? Ju dy. Që qërri? Pashat mit jam? Që shërren, korren, si bashkë thmi nuk kohit. Jo mëre, thmit, po thëmë thash adin që thot labinoti u lidha në labinotin që thot pashat thmit. Bekim, unë e fola dhe me ministrin. Të dhe ministrin? Që të tonin? Që kjo janim... Po që fa ministri, kjo kjerë e lanë ministri, po vishme të tonin. O, kesh spitaloj, më zëmë o kesh, oj, më zëmë o kesh për një, për këtë vend, po ti me palë shtratat, ja kish njës me jongër kjo. Taja. E, qajo, krejt u dashtë mi bliavni, me ushime, me banane, me krejt. Katastrofe. Banane atje, së ndahane atje banane, pëse banane? Na imi me urhanin, thanë du të me bli banane. Na menum që aji ka mu quë, me shpëtu i moj shpesa gjallë, që ka mu quë dhe kur qëtë, si qëtë, lype hongër njërë. Aha! I pas këtë hongër bananet për viti! Por hongër njërë, si pëm prek ashtu. Boft mirë, o Bekim. Jo. O Bekim, a e po ave labinotin? Se asë i konti me po i qa? Jo, Bekim, se dyshysh, po...
i pengaj. Mora du të më tarë. Ty të më tarë, mare. Veqë ty të më tarë. Mora, ja, ja. E ti e ti se ta ka kalëzu. Ta ka kalëzu, a i më të kërë. Ta ka kalëzu, ta ka kalëzu. Bekim, shumë pa mërzitët. Po, shë jam im protesta. Ne, po shkoju në dirin kek. Pa qka? Me pagu rymën edhe me dalë me protesta. A shumë t'ka ardha? Jo, këtë muj vesh 500. Së bëhjën, suzhinja, këtë muj vesh 500 apëshe, po më do këtë qatë në kek. Këtë kusherit labradorit, labinotit po punojnë. A e ki po, ka 5 euro, për i do këtë kjo 500 gja si 5 euro. Kur që e? Hej, o bikim, a përshkojnë a me pashtë qatë labinotin, a përshkojnë a ma mirë, po një sëmë shkup me një herë, me që të rrë, ha? Ja, jes, përshkojnë njerë, se s'po muj ma me po të fikë këtu mëra të në ato zora i kishë... Zora? Pse ajo në të vadit në i cena? Vadit spitalin e i kishë që unje dykat spitali për që në të vadit i që rri... A, është e mirë... Mirëta, mirëta... Hy, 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 duhet, hy, hy, hy... Labi... Loqka jem... Hapi syt... Hapi syt arhani jem... Labinata, po dëgjohem, kemi dëgjuhes, alo. Labinat, Arhani bëjom qështë për mjehet dhe amane isha i raga di qka bëne se në pash familjen. Arhani, simboli banakut në Kosovë, qështë për mjehet. E Labinat. Loqka jem, jepi zër pak kalzëm, kuj ke leon paret se mëz vetë për mu pët kalzëj. O rrugën me që bapa këmë të ashtru komplet veç kalëzën për këtën parë. Penzion këmë të lidha, si penzionit mirë, pi Zvicrës, apo njën. Labinat loqka e më kafet këmë t'i bo me loj shpërblyse, sërë t'a pish një kafe ki me pas mundësi me fitu tjetër. Ma për një shaj oj loq, livret bënej sen, livret e nej gjesht kamës, atë dorës, a... Qka t'ush vesh let bot puna t'i qysh që ta marrë vesh qka o mua beti? Të më thonë, kjo keshaja, pedina, po! E, kjo është mëranë, shumë është mëranë si që ti me t'i kështë ku e bërët, Labinat! Kuj kilon Loqka, janë kësi në tetova t'i nalta? Ha? Në tesha? Në kjartë na imit? Jam anë i shaj livrete në i gjeshtë kamë, ca gunin, atë qapalukin e gumit, gunit livrete, opa, që ashtu diqka që... Që me marrë vesh, ku është? Shuj, Evan, shuj. A, Evan, që o bo mëret, Labinat ka po... Unë jam ka flasë. A, Bekim, se menova. A, e mirë, Bekim, a u lodhe. Ja, ty a u lodhe. Ja, ja. Që o bo mëret? Tulla me paket, Evan. Mësë mërzit, Bekim, mësë mërzit, se vallaj balës. A, jam o mërzit, po mutran mu kej. Po, vallaj, që ty orë jam të i folë, që to për badjava. Sa ka elshon asni tingo, qile gur gojen, nuk ka kërka heq. Labinat, qu, beka jam. Ja, bat badjava, Bekim, snins, edhe... Bekimi, kom ardh. O, ti Bekim, edhe gjysh jam i ardha, e nana loke e mund përkuni, qaj jam i ardhë s'fol. Shuj, breva s'fol, shujte. Më falj, Bekim. Labinat, qu, labi. O, badjava, Bekim, foli zenës, foli stenës. O, e më faft, bre. Lab, që ka bërë që kjo? Ventil i gunit, a i qapalu. Së kini lava? Ty, be, na imi ju marrë, ka që poli, diçka të ty bendisha. Shtë dhe që për pak shtin. Labinat. O, erin. Qu, Labinat. Qu se dojme shku atje, dinti, qu. Ku po shkojmë? A i prej kërkun së po shkojmë trusë që tu? Koja më faf që. Beka ka ardhë. Bini slaza, me lejo Loqkë. Labinat, ka ardhë bikimi. Ka ardhë bikim bankomati. Ka ardhë burimit mirave. Bikim baba, bikim qorrit, ka ardhë dhoha, Ivan. Ma së më bë nervës. Fal, bikim së flasë më deri njëse se më deri. Këti bërbi thamë shuj trusë. Okej. Qu Labinat me mu, qu? Labin ti Bekim Bolmagar ku ke vallaj pa e tu e po që të ka qërë Tu shbësot Qu Labinat me lërë Me lërë qërë Allah Kemi dhe gjuhës Bekim Ku shërë jo Bekimi dhe Arhani
Si bil shaboni Bekimi edhe orhani, labinot Po dhe li me më hongë që tua